telefoni të rëbërni herës mi që parë cënë një fëtë ki ka shqyce për si këtë mutë të cënë vërtatë sa stem kësu një ca mu vëmë ca mu lëpë njës tekst të gërë e lutë ishe cik në si rëcunët e so zhashtë a lutës një zheli kësë lësoh në rëtë që giden vërë du gandone su hëllë lësu me në në që borë hapumës në në që borë kakumës në që borë gërdonumës u dupëm që gëndone se vimat si du gandone du tek fele se haljan kohem ko aras gorzere kohem ko muzika ko tekstere u bab që kohem ko qishtë borë dastira ku ma shaterin haja stanu kohem ma korëm du po kanë si jetë të qilesu du anumës ko gorzere me në glaf të herki het jes ko e dorë që mare bëgja zhem ta li vëret lëse du thumem korre për hidu por tep të ma këmej me që të rash që ka se midu që së vorëra presku asat si pesu së pus si shkëleris të gë kje zamis du hazi vjesh puc du ka vartali dzeni dzenet ke lesfi je for ko fuqi me shkes ka cët sëstem kesh që ok një vosh mi u zhergen u to lesen ku që kë voros du me shberu mes jes aftem për cele me që ti në amsis du beru mes kesh të vuma du keru mes kesh që të vum du poru mes me fjuze ku një kes kes por kes pena prozhin e kases borin ke herri sena buape buape bërne luje mi o dzes Karu se le vore njëllës du karas vorët kohë Su me ka ku për problemi ima mër hafa ta E dit marti gori ma nëski që ne ga Këllire sa një bernit se bërë hosas le senk Dar nës bas ma zavak për me qëtet kanë le cenk Ape du mi këpi inz, jesh qëm kap një kes Bajs du këpar inz, jesh ka ku në në kës Ashk ashk i ape Spasu me në kozën gjin ape Ape du mi këpi inz, jesh qëm kap një kes Bajs du këpar inz, jesh ka ku në në kës Ashk ashk i ape Spasu me në kozën gjin ape Këllu